Segmenti rrugor Kalimash Kukës-Morim, pjesë e rrugës së kombit, rrezikon që këtë vit të mos mirëmbahet gjatë sezonit të dimrit, pasi kompania e cila këtë vit ka pasuruar dëborën e rënë nuk është paguar për punën e bërë nga institucionet qendrore, kryesisht Ministria e Transporteve. Drejtuesi i kompanisë që prej vitesh ka mirëmbajtur situatën dimrore ka deklaruar se nëse qeveria nuk shlyen debite krijuara, nuk do të punohet për asnjë çast, çka rrezikon që të bllokojë qarkullimin e mirë automjeteve që përshkojnë këtë rrugë. Ndërkohë që vjet në rrezik jeta e përshkuesve të rrugës. Tani edhe pak fillon bora akulli atje, as në vëzhgimin e medjave, politikanëve, qeveritarëve, komëve këtë senë, më shumë. Edhe unë sot e kësë dite asë i qindarë nuk i kam marrë lek. Asë i lek. Ashtë numër një që unë e kam basos vetë, më thonë, derë fund të torit me prit. Pas bunë në likuidim, dhe lajmërëshem ty si perfekt e kryeministrin. Me i masa, se për rrugën minimasa vetë, për atë sotën e të mërmoj e këtë kush. Qarku i Kukësit shtret në një pozitë gjeografike të thyër, ku kushtet meteorologjike janë të paqëndrueshme, kryesisht me reshit të dendura shiu e dëbore. Kukësi, Hasi e Tropoja periudhën dimrore kanë të zgjatur, periudh që nis nga 14 nëntori deri më 14 mars, ku dëbora arrin mbi 1.5 metër me një ulje të theksuar të temperaturës deri në -20 grad.